Pavarësisht terrenit, që ishte terreni I vështirë, mendoj që qërpullui futbolli bukur, por unë duhet të cekur një moment faktikisht, se sot kemi bërë një analizë gjatë, edhe tek pjesa e neshës, tek pjesa kryesisht e varit, dhe më tek pjesa e disa rasteve, edhe unë duhet të pohoj me gujën e plot që realisht aty ka pasi problem të thellë arbitrimi, sepse kemi disa raste, kemi dy rastet të janë shumë të qarta për penalti, I cili arbitri as nuk dënjoj, paktën të shkonde të shikonde në varë. Dhe, të ose shifën mu viola me shumë kujdes, përveç dy rastet për atë njësë, cilin do të kishin ndërshu në neshën absolutisht, janë në disa rastet tjera flagrante, lidhje me disa faula që janë shkaktu, si në pjesën e parë, ashtu në pjesën e dytë, edhe një rast I martë që është I dyshim. Qartë. Kështu që mendoj që kemi pas një arbitrim jo subjektiv dhe ja fatkesi në fakt sepse ne po okay, jo si standardin e varit, po ndërkohë vari nuk po vën punë dhe unë nuk arrij ta kuptoj një arbitër si Jorgji, një arbitër I cili arbitron në Champions League. Në kompeticione ndërkombëtare, po atë nuk dënjon të shikojnë nëse është në rregull apo është gabim. Dhe kjo më duket se e kishtë orë një qëllim caktum për të dëmtu Vllazninë, dhe në keshë me thonë këte, por në qo se shikohet, po përsi se herë mu viola me shumë kujdes, shikohet se rratë të tjonë shumë pasta. Okej, okay, dakord.